Ki nevoj me u ni keq, e me mojtë mshef gëzimin që o kthy baca Ismet. Jo, bre Ben, nuk jam të e mojtë. Dije që edhe unë e fort jam gëzu kur e kom pa. E di, e Zotit gëzoft, se gjyshi kogja pa të shu. Po, si e po babën, u kfjell pak. Po qysh jo? Sa vjet e kem prit, bili gjyshi i pa thu shpresat krejt që ku më kthy. Paj edhe me besu që kthehet i gjallë, u ko zor. Dash Zoti, e mo nuk vje puna me u largu mixha. Eh, more Ben, a menon që armiku ka me na lo rahat, a? Nashta e kanë harru shpinë tonë. Ben, ti e din që du sukur vllavin tem. Edhe jena rrit bashkë. Po nuk guxojna me nejt shlirë. E pse po thu kështu atëherë? E more Ben. Pa u ko me gjyshin sot për Krishnosht e baci Zenon. E pa e po dikush i pushtetit nuk e kalon. Po thu se ato i kanë qu njerëz ta? E, po Serbia nuk le kon pa i shti hund. Unë e ti do të më u bo roje i shpis tonë. Se ata a vinë me morë babën, a neve dëve hiç nuk ju dihet. Unë e ti e kem dhonë fjalën. Se nuk kemi lëshu udhën e baballarëve tonë. Po bre, veç po tutna, që edhe njëherë me ndodh diçka, e gjyshi nuk ka me mujt me përballuar. E more trim. Boll ka përballu. Boll i fort i shkon. Po, veç a e ke po e. Gjithë u munu me na dho vullnet. E kur para neve nuk e ka pranu që po mërzitet. Neve nuk ka dosh me na bon që na me u ni dëpt. Eh, more Ben. Po qaja na ka mojt neve. E na, duhet me vazhdu edhe ma mirë. E mi u kallzu tonve që na jem nipat e Azem Krasniqit. Po trim. Edhe na dy, sikur baballarët tonë, e si gjyshi. Duhet m'ja prish terezin armikut.